qeshur ditar. Sot u zgjova nga rrezet e diellit që penetronin përmes dritares time. Dikush më kishte sjell një tufë me trandafila të kuq. Ishin nga ministri që njoha mbrëm në festën e përurimit. Sa ignorant që është. Nuk e di se trëndafilat e kush nuk duhen parfumosur me spray antidjersë Adidas për meshkull. Po kjo nuk që nga ditarim. Kjo që nga ditari Amit. Ja ku që nga ditarim. I dashur ditar. Sot, nga zhumat e rrugës, kuptova se po lind dielli. Duhet të jetë ora 6:48 minuta fiks, si pas kalendarit të vitit 1999. Unë e di që jemi në vitin 2007. Po mami thot se kalendarët nuk ndryshojnë edhe aq shumë nga njëri vit në tjetrin. Pra ndaj ne mbajmë 1999, se aji ngjan më shumë të gjithve. Dielli duhet këtë lindur si gjithmonë nga ana tjetër e pallatit, aty ku ka shpinë Arseni. Sa fëmijë bukur është Arseni. Këtë vit, për herë të parë, pash nga afër mësuesen time. Për herë të parë, që kur ka filluar shkolla, mësuesja u afrua tek banga e fundit. Ajo më përkëdheli kokën dhe më tha: "Goni, pse mungon Arseni sot?" Unë nuk quhem Goni. Po, prapë se prapë unë ndjeva shumë i lumtur se ajo nuk më quajti as Ela, as Moza, as Borbardha, po më quajti Goni. Në klasën tonë, me 58 nxënës, unë për herë të parë arrisa të flasë me mësuesen time. Dhe ju përgjigja. Semestrin tjetër, kur të mungoj prap Arseni, unë prap do të shof nga afër mësuesen time. Nesër do t'jetë një mëngjes shumë i bukur me diell, sa do knaqet Arseni. I dashur ditar, tani është publicitet, natën e mirë.